një anë i Ferizajt para lufte shkon në Gjermani. Mas një kohë takot me një femër, zezake, edhe ishin pëlqy e vendos edhe e merë e martohet. Mirë po, këtu në herë edhe hala dhe tek ne i hala nuk kam rrinë, dhe më thonë, nuk e dojmë shumë këtë martesën me nacionalitetet të ndryshme. Mirë pa jetoj ke mirë me te, tu e ditë këtë raport, nuk erë në Ferizaj heq. Po kur u kry lufta, mas lufte, ky zotnia ja kish mësu gjuhën edhe traditën shqiptare asojna. E merë grunë edhe vjen shpi, atë natë që erdhë, tonë shpia e zbet, si kur me pasine i gjenazën shpi. Së erë mirë heq. Nesën sabah kur u qunë, kjo nusja e kish mësu gjuhën shqipe për marak, po i thot plakit babë, tha më në qove, tha u qova brebi, a e pim ka i kafe, po ban që di plakit, tha po brebi e pim, qfar e donë, tha të mesme. Shkoj nusja, ja qiti kafe të mesme, edhe penzirë qantën, e nëzur një tupare, i thot babë, tha, që tupare kini, tha, me e maru shpinë, sepse ja pas kanë kolë gjatë lufte. E nëzur dhe i tup tjetër, tha babë, që të pare, tha, i kini deri në vitri me hongër me pitë, qka të doni? Edhe tha mos kurseni, se për vitri ke me ardhë prapë. Atëherë plakit, i erë qire, ju drejtu për i thot, ah, bardhokja babës, bre?